gostivar mai bukri emër, unë gjithmonë të mbaj në zemër. Mirë se vini në manifestimin e parë të përbashkët të organizuar nga Unioni Shoqatave Shqiptare të Gostivarit në Mërgim, për nder të festave kombëtare të nëntorit, ditës alfabetit dhe ditës flamurit, ku do t'ju argëtojnë artistët Gostivaras, Hava Bekteshi, Kujti Makiku, Ardit Begjeti, Teki Zulfia dhe Eliza Zeqiri, si dhe valtare të ansamblit Trojet.